Një përvoj premium e një pushimi me 5 yje, argëtim, trajtim të jashtëzakonshëm dhe një shumëllojshmëri shijesh në zemër të Rivierës Turke. White City Resort kombinon mikpritjen turke dhe komoditetin luksos për çdo tipologji pushuesi. Ky resort është vendi ideal për të shplodhur në paqe me dhomat e tij me pamje të përsosur nga deti, me një gamë të gjerë zgjedhjesh në kategorinë e dhomave. Akomodimi në këtë resort nuk mund të bëhej më i thjeshtë. For White City we increase every year our service quality. Çdo vit ne rrisim cilësinë e shërbimit tek White City Resort. Gjithashtu, risi për këtë vit është këndi i Starbucks, street food dhe pishina Infinity e cila do të shërbej edhe me ujë të ngrohtë. Në godinën kryesore gjenden rreth 26 kategori dhomash speciale si dhoma me pamje nga deti, deluxe si dhe ato superiore. Këtë sezon për këto dhoma ne vendosëm dispozicion makinerinë e kafes si dhe shumë shërbime të tjera. 24 special rooms in the main building. Për këtë sezon të 2024-s, tregu kryesor i White City është ai i Mbretërisë së Bashkuar, por jemi optimist edhe për tregje të tjera si ai gjerman, skandinav dhe ballkanas pa diskutim. Do të gjeni gjithashtu edhe një mozaik shijesh nga çdo cep i botës. Ushqimet dhe pijet cilësore shërbehen në konceptin bufe. Për t'i dhënë më shumë ngjyra pushimeve, White City Resort organizon dhe netët tematike ku shërbehet një tipologji e dedikuar e kulturave të ndryshme. Ne ofrojmë gjithçka duhet për një mikpritje dinjitoze për mysafirët tanë. Kjo edhe sepse dihet që mikpritja turke është më e mira në botë. Pikërisht këtë sjellim edhe ne në të dyja resortet tona, White City Resort dhe White City Beach. Ne ofrojmë një koncept ultra all inclusive dhe këtë vit kemi sjell edhe një risi. Deri në orën 2 pas mesnatë, të gjitha pijet e importuara alkolike do të shërbehen pa pagesë ekstra. Më pas, bari do të qëndrojë i hapur deri në mëngjes për të shërbyer birë, verë, si dhe çdo pije tjetër. Argëtimi është një pjesë e pandarë e organizimeve të këtij resorti për të krijuar momente të paharrueshme apo për të gëzuar kudo që zgjedh të pushojë në ambientet e tij. Agjenda e koncerteve dhe shfaqjeve në teatr është e ngjeshur për gjatë gjithë sezonit, ndaj secili pushues do të ketë mundësi ta përjetojë këtë eksperiencë unike. Gjatë sezonit, do të organizojmë festat të ndryshme me DJ të njohur, këngëtar vendas dhe të huaj. E veçan do të jetë festa e astrologjisë, ku disa astrologë të njohur do të vizitojnë resortin tonë dhe pasi të kenë marrë të dhënat e datë lindjes së klientëve tanë, mund t'i bëjnë parashikimin e fatit për vitin 2024. Nuk do të mungoj as këtë vit workshopi i dedikuar verës për të gjithë admiruesit e tij. Duke qenë se Turqia është një vend që njihet për vreshtat e shumë, ky workshop do të mbledh disa nga etiketat më të mira në treg për t'i degustuar ato me mysafirët tanë. Për fëmijët, ne kemi një mini klub nga mosha 4 deri në 12 vjeç, por kemi rinovuar edhe aquaparkun si zonë që ata preferojnë më së shumti. Pushoni dhe ndjehuni si në shtëpi, por në këtë rast do të jeni në shërbimin ekselent të një resorti me 5 yje. Pasioni për mikpritjen e ka bërë White City Resort të jetojë plot 2 dekada si zgjedhja më e dashur e pushuesve. Yeah, if they want to really good holiday experience. Për të gjithë ata që duan pushime relaksuese, të ndjehen të qetë dhe të shijojnë vërtet shijen e këtyre ditëve, atëherë ne jemi vendi i duhur. They can come and feel